Përshëndetje, jemi të lënda dituri natyre, klasa e dytë. Tema është ndikimi mjedisit të bimët dhe kafshët. Ne kemi folur shumë për bimët dhe kafshët fëmi dhe kemi thënë sësi në zonat të ndryshme, në mjediset të ndryshme, rriten dhe zhvillojnë aktivitetin e tyre jetësor bimë dhe kafshët të ndryshme. Por le të zgjerojmë pak se çfarë ju afron mjedisi pikërisht këtyre bimëve dhe kafshëve. Kemi një pamje. Jemi pikërisht tek savana. E shikoni fëmijë? Kafshët që janë në pamje i përkasin kësaj zone. Savana është pranë edhe pyjeve tropikale. Jemi gati-gati në atë zonë. Çfarë afron mjedisi për këto bimë? Këto kafshë janë të përshtatura pikërisht në këto mjedise, sepse ato aty gjejnë ushqimin, bazën për të zhvilluar jetën. Këto kafshë janë të përshtatura këtu sepse ato atje kanë burimet ujore. Ne e dim që një gjallëse të rritet e shëndetshme ka nevojë, e përsëritim prapë fëmijë, për ujë, ajër, ngrohtësinë e diellit. Pikërisht ky mjedis ja u afron këto kushte këtyre kafshëve. Kafshët janë të ndara në kafshë barë ngrënëse ose bimë ngrënëse, mishë ngrënëse dhe gjithë shka ngrënëse. Kafshët me trup të madhë që shohim, pra gjirafa, zebra, elefanti, rinoceronti në përujra, janë në kafshë të cilat ushqimin bazë ka në bimët. Duke qënë kaq të mëdha dhe kaq gjigande, ato ushqehen pikërisht me majat e këtyre bimëve këtu, me majat e pemëve. Të atyre tre bimëve që mbizotërojnë në këto zona, i përmëndëm edhe pak më parë, baobabi, eukalipti dhe akacia. Tjetër, kafshët me trup edhe më të shkurtër me këto, ose këto kafshët e egra, luani, tigri, leopardi, janë kafshë të cilat në këto mjedise jetësore gjejnë në prehën e tyre. Kush është preha e tyre? Kafshët e tjera që jetojnë këtu, sepse këto janë kafshë mishë ngrënëse dhe si burim bazë kanë gjën e gjallë, pra kanë kafshët e tjera më të vogla. Këto kafshë quhen kafshët e egra dhe rojnë dhe ushqehen duke gjuajtur kafshët më të vogla që jetojnë në këto mjedise. Bimët zhvillohen dhe rriten në bazë të kushteve që afron ky mjedis. Pra këto bimë janë të përshtatura për këto temperatura dhe për këtë lagështi që afron mjedisi i savanës, konkretisht. Savana, fëmijë, një kuriozitet, ka dy stinë. Ai ka verë të nxehtë dhe të thatë dhe verë të nxehtë dhe të lagështë. Vazhdojmë një tjetër mjedis jetësor. Këtu kemi kodra fusha. Jemi pranë një ferme. Kjo pamje ju sjell në mendje fshatin, pranë një ferme. Fshatrat i kemi fushore edhe kodrinore. Kemi dhe fshatra malore, por më shumë zonat e banuara janë të shtrira fëmijë në fush dhe në kodër. Mjedisi fushor dhe kodrinor afron një pafundësi llojshmëri ushqimore për këto kafshë. Përgjithsisht, kafshët që rriten në këto mjedise janë kafshë bimë ngrënëse. Bimët që rriten dhe zhvillohen pikërisht në mjedisin kodrinor dhe fushor janë të shumta në llojin e tyre dhe ato janë një burim shumë i mirë ushqimi për këto kafshë. Prandaj dhe këto zhvillojnë në aktivitetin jetësor pikërisht në këto mjedise. Tjetër, bimët që rriten dhe zhvillohen në këto mjedise janë bimë të përshtatshme për këto klima dhe këto temperatura. Pra dimë që mjedisi kodrinor dhe fushor ka temperatura të ngrohta dhe lagështi mesatare. Një kujdes tjetër të veçantë për këto kafshë dhe këto bimë tregon njeriu. Ne e përmendëm në një mësim tjetër fëmijë që këto zona janë shumë të banuara nga njeriu. Prandaj, duke qenë në bashkëjetesë me njëri tjetrin, bimët dhe kafshët janë një burim i të mirave materiale dhe ushqimore shumë i madh për njerëzit, por njerëzit paralel tregojnë dhe kujdes
për mirëritjen e këtyre gjallësave. Vazhdojmë. Jeta në mal. Thamë që jetë në mal jetojnë bimë dhe kafshët të egra. Jeta e tyre është pak me ashpër. Kjo falë kushteve mjedisore, sepse vetë mjedisi në përmale është i ashpër. Atje ka humnera, atje ka maja malesh, ka shkëmbin të lartë, prandaj në këto kushte temperaturat janë më të ulta, lagështia është mesatare dhe në këto kushte bimët dhe kafshët që jetojnë atje quhen pikërisht të tilla. Atëherë shohim me radhë fëmijë, përmendim, listojmë disa kafshë të cilat gjejnë strehën dhe ushqyerjen në këtë mjedis. Kaprolli, e shikojmë, dhelpra, lepuri I egër, deri I egër, ujku, çakalli, arrintë. Mjedisi malor ju afron një strehë shumë të mirë. E dini ju çfarë ndodh me arrintë fëmijë? Bëjmë një informacion shtesë. Arrintë janë ato kafshët të cilat zgjohen në pranverë. Gjatësinë së dimrit ato janë në gjumë. Pra, mungesa gjatësinë së dimrit ne e dimë që bimët, shumica e bimëve I rrëzojnë në gjethet e tyre. Duke mos pasur bari, thahet, lulet vyshken, thahen. Pra, bimësia në stinën e dimrit është më e rallë, pikërisht në këto zona. Atëre, ariu, duke pasur mungesë të ushqimit bazë bimës, ai ka grumbulluar gjatë pranverës, verës dhe vjeshtës në trupin e tij sasi të madhe yndyrore, e cila ndodhet pikërisht në shtresën e gëzofit të kësaj kafshe fëmijë dhe në periudhën e dimrit në strofkullat të ndodhura në përshpellat në male, në brëndësi të maleve fëmijë, futet atje është një strehë shumë e mirë për të kaluar atë gjumin dimëror. Gjumi letargjik quhet ndryshe. Shqiponja, ky është bufi, shqiponja folet I ngrejt, pikërish folen e kanë në majën e shkëmbimve, pikërish në këto male. Ja një tjetër kafsh, ketri, po jetojnë, në këto zona jetojnë edhe shumë shpendë. Shpendët janë kafshët migratore, zojsht migrator, që do të thotë, ato nuk e kanë mjedis jetësor të përhershëm, këtë konkretisht mjedis I malor fëmijë, jo, në momentin që këtu vjen stina e dimrit, pra ulen temperaturat më shumë, këto shpendë migrojnë në vëndet të tjera, drejt zonave më të ngrohta. Pra, në stinën e verës, ky mjedis, mjedis I malor, është një vënd jetësor edhe për disa shpendë, për një shumë lëshmëri të madhe shpendësh. Vazhdojmë, mjedisi në nujor, ushqyerja e thamë dhe pak më parë, kafshët më të mëdha ushqehen me kafshët më të vogla. Këto kafshë më të vogla me ato edhe më të vogla dhe kështu me radhë. Ky është zinxhiri ushqimor. Kurse bimët me të cilat ushqehen kafshët në ujë, po e përsëritim fëmijë, janë ato bimë që rriten pikërisht në këto mjedise dhe ajo që dominon është alga. Jemi në polin e veriut, shohim që këtu zhvillojnë aktivitetin jetësor edhe disa njerëz. Ky komunitet njerëzish fëmijë quhen eskimezë. Atëra, këta zhvillojnë jetën e tyre dhe janë përshtatur të jetojnë pikërisht në këto kushte. Po cili është ushqimi bazë për këto gjallësa që jetojnë këtu? Ushqimi bazë është peshku, që ato kapin peshku. Balena fëmijë është një ushqim shumë I mirë sepse ai është shumë I ndyrshëm dhe duke pasur shumë yndyrë I ndihmon këta njerëz të përballojnë ftohtësinë e madhe të këtij mjedisi jetësor. Temperaturat këtu janë shumë të ulta dhe që të mbijetosh në këto temperatura trupi kërkon shumë energji. Është yndyra pikërisht ajo që bën të mundur të rezistosh këtyre temperaturave. Dhe këto gjallësa e gjejnë pikërisht tek bota nënujore, në ato sipërfaqe ujore që gjenden në këto mjedise. Ja dhe këtu kemi konkretisht disa njerëz të cilët po pjekin peshkun e kapur tek mjediset ujore. Bimët
Bimët të këto mjedise janë shumë të ralla, sepse vetë temperaturat shumë të ftohta. Lagështia shumë e bande bën të mundur që të mos rriten shumë bim. Pra, ato janë të pakta dhe rriten në periudat të caktuara. Atëhere, kur në periudën e verës, kur fillojnë të ngrihen pak temperaturat, të shkrihen pak në zonat të caktuara, jo ku do fëmi, ajo dëborës, ato akullnaja, diku ku del pak tokë, atje fillon qel një bimë. Pikrish kjo bimë që qel atje, është një burimi mirë ushqimi për gjallesat në këto mjedise. Këtu e mbyllim dhe mësimin për sot. Ju falenderoj që ishit pjesë, miru pafshim.